Vendin e ka në stall, por gati hyri në fakultet. Ky dem e bëri të premte një vizit në oborrin e institucionit arsimor të bujqësisë në Prishtinë, pasi i kishte ikur një kompanie që po e transportante. Mirë po kafsha, dëme nuk bëri. Dë e diçka, ose para dyve, ka orë një mzat bek, i dikujna që ka pas transport me kamion, edhe ka hy për aborën fakultetit këtë, kështu që për fatë mirë nuk ka pas diçka të lëndum dikush, ka siel, o siel pak sa dhe njerëz dhe që jënë kom për nërë tina, ju ka bu, ka pak e gjëmë, po ju ku me ditë so. Për studentët, kjo zgjoj më shumë koreshtje se sa frikë. Shumica e studentëve jenë strehu, do më thonë, kemi kalu në ambient mbyllur dhe pak të nësa e pashone, për 5 minuta nuk ka pas diçka që është stresu dikush te i mase për pas që ndoshta pak e murën si atrakcion studentët. Si pas dëshmitarve, a ishte i plagosur në disa pjesë të trupit. Në përpjekje për ti i kur kapjes, Demi doli edhe në rrugë. E në fund, u arrit që të futej në kamionin prej të cilit kishte ikur. U hanë që sa ditë, dhe e kam frigu, edhe u hinë që të ngushtil që të edhe drejnë kam janë. Por as kush nuk e kuptoj se cila ishte kompania që po e transporton të kafshën.